realizuar atë që e quan në reformë në strukturën e pagave, për të cilin Ministri Financave ka 2 vjetë që punon, drejtoria e buxhetit, dhe Ministri Prandaj duhet ishte këtu që të tregon e që është bërë 2 vjetë, pikërisht këtë ka patur parasysh, në përmjet 2 projektligjeve, pra jo një projektligj, po 2 projektligje, një projektligj që cakton pikërisht këtë element që e përmendi profesor Xhepa, dhe projektligj 2 cakton institucionet të cilat kanë të drejtë të rrisin pagën dhe të menaxhojnë edhe fitimet e tjera, bonuset të shpërndajnë kështu me radhë. A ka bërë mirë apo s'e ka bërë mirë qeveria? Unë në konceptin fillestar jam dakord që pagat rriten për gjithë kategoritë. Aktualisht pagat që rriten jo për një vit si shton shumica e mediave, pra deri në fund të vitit 2024, pagat fillojnë në 1 prill të rriten dhe pastaj faza e dytë fillon në një korrik të 2024 deri në prill të 2025. Dhe kjo është arsyeja që në buxhet janë planifikuar 38 miliard lekë. Dhe mund ta them më pas se cila është pjesa që ka gjetur Ministri i Financave, prandaj duhet të ishte Ministri i Financave që ta shpjegonte ajo, mos e shpjegojnë gazetarët dhe mos e shpjegojmë ne nga ato dhëna që marrim qoftë edhe privatisht nga Ministri i Financave. Pra, nga 1 prilli deri në 1 korrik do të rriten pagat për 135.000 persona, 135.826 saktësisht. Pra është kategoria që ka administrata, jo 84.000, po 135.826, të cilët marrin pagë, qoftë do unë kam edhe me përqindje se arritën dhe me numër punojse që arritën në tërë institucionet. Po nuk është ky problemi. Pjesa tjetër që është e rëndësishme për qeverinë është pse i rriti tani pagat qeveria. Unë nuk e di nëse kamera juaj e kap këtë grafikun që kam këtu. Ky është ndryshimi në përqindje i pagës reale në sektorin shtetëror nga viti 2001 deri në vitin 2022. Dhe nëse diku e shihni, po ju them që në 2021-shin ndryshimi në përqindje i pagës minimale është 11.8%. Dhe pastaj vazhdon deri në 13.8% ndryshim në 2007. 2013 2.1%, 2014 0.1%, 2015 0%. 2016 -0.4%, 2017 7.8, 2018 0% të rritjes pagës reale në sektorin shtetëror, 2022 e ka 0.2 dhe 2021 4.4. Pra, ky është trendi i rritjes reale të pagave në sektorin shtetëror. A mund të arriste qeverit që nga 2013 pagën? Po sigurisht që mund të arriste, kryeministri thotë që tani u krijon mundësitë. Po ta shikoni buxhetin dhe po të shikoni planifikimet që bëhen realisht, do e shihni që mundësit kanë qenë. Po, ka një deklarim interesant që do t'ja u lexoj, që është deklarimi i kreut të bankës qendrore, i cili menaxhon sigurisht edhe qëndrueshmërinë financiare të sektorit. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë deklaron: "Forcimi i kurzit këmbimet të lekut në vitin 2022 ka sjell reduktim me rreth 37 miliard lekë të vlerës së borxhit publik në vitin 2022. Pra qeveria ka kursyer 37 miliard lekë për të shlyer borxhin sipas detyrimit fiskal, detyrimit ligjor që kishte. Bile që kam euro. Të gjitha borxhet janë euro, lekut, të gjitha borxhet janë euro. Ta kuptojnë njerëzit. Po ashtu forcimi i lekut, thot guvernatori kundrejt valutave, ka përmirësuar me rreth 23 miliard lek bilancet e sektorit publik. Këto dy tregus që janë marrë parasysh nga drejtoria e buxhetit, dhe që ministri ju me drejtë përmendët, ka thënë që do realokohen dhe fonde, janë një pjesë e mirë e asaj që në 2 vite, deri në prill të 2025-s, do ketë mundësi që sektori publik të ketë 1.020.000 lek të vjetër, po flasim në 2.000 lek të reja, pak mesatare në tërë këtë sektorin që u thashme 135.000 veta.